Andaj berzah është diçka që është në mes. Prandaj njeriu posa të varroset, fillon një jetë të re në varrin e tij. Dhe kjo jetë, shikues të nderuar, është shumë interesante, karakteristike. I ka veçoritë e veta, dallon nga bota e kësaj bote dhe dallon nga jeta e kësaj bote dhe dallon nga jeta e botës tjetër. Është diç interesante. A thu vallë si fillon kjo botë? Bota e berzehut, jeta në varreza, si fillon? Fillimisht Ajo që na është transmetuar nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është se njeriu posa të varroset ai i dëgjon i dëgjon krismat e këpucëve të atyre që kanë ardhur ta përcjellin deri në varr. Kur ata të largohen, mbetet i vetmuar në varrin e tij. Trupi nuk ka jetë, por tashmë është jetë shpirtrash. Ngase trupi është i vdekur, është e vërtetë, por shpirti i tij nuk vdes. Dhe trupi është i varrosur në varr, ndërsa shpirti qëndron mbi trupin brenda varrit. Kështu na është transmetuar nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe çfarë ndodh? Posa të largohen njerëzit, nga i vdekuri, posa ta kenë përfunduar obligimin e fundit që e kishin ndaj tij. Largohen njerëzit, mbetet njeriu i vetmuar. Në këtë rast, shikues të nderuar, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka përmendur se njeriut këtij të vdekurit i ngjajnë disa ngjarje shumë interesante. E para nga ato është se i vijnë dy melek, i vijnë dy melek, dy engjëj nga ana e Allahut Azza wa Jall. Cila është detyra e tyre? Cili është misioni i tyre? Ata e marrin këtë njeri dhe e ulin në varrin e tij, do të thotë shpirtin e tij. Dhe ia bëjnë tri pyetje, të cilat janë të ndërlidhura ngushtë me jetën që e ka kaluar kur ka qenë i gjallë. Pyetja e parë është, i thonë, men rabbuk, kush është Zoti yt? Që nënkupton për kë ke jetuar? Kush ka qenë më i madhi për ty në jetën e kësaj bote? Kënaqësinë e kujt e ke ndjekur? Dhe nga hidhërimi i kujt ke ikur? Kë e ke shpresuar në këtë jetë? Për kë ke punuar? Për kë ke jetuar? Kush është Zoti yt? Dhe këtu njerëzit do dallojnë në përgjigje, sikur që ka dalluar edhe jeta e tyre në raport me këtë pyetje. Disa kanë jetuar për epsh, disa për kënaqësi të kësaj bote. Disa njerëz kanë jetuar për veten e tyre, disa kanë jetuar për të tjerët, për t'i kënaqur të tjerët. Disa kanë jetuar pa qëllim, jetë pa kurrfarë qëllimi dhe synimi. Ndërsa disa kanë jetuar për Allahun. Në mëngjes kur janë ngritur, Zoti i tyre ka qenë Allahu. Dhe kanë filluar me kënaqësinë e Allahut. Gjatë ditës janë munduar që ta arrijnë kënaqësinë e Allahut. Kur janë ngrysur, janë munduar që edhe nata t'i kaplon me kënaqësinë e Allahut. Kur kanë ra të flejnë, kanë ra me kënaqësinë e Allahut. Kanë jetu për Allahun. Edhe me të tjerët janë lidhur në emër të Allahut. I kanë dashur në emër të Allahut. Dhe në qoftë se kanë urrejtur diç, këtë e kanë bërë për hir të Allahut, për shkak se Allahu e ka urrejtur atë vepër. Andaj, këta njerëz dallojnë rrënjësisht nga të tjerët. Dhe duke u nisur nga ky dallim, do të dallojnë dhe përgjigjet e njerëzve në varr. Kush është Zoti yt? Zoti yt kush është? Men Rabbuk. Pyetja e dytë që i bëhet njeriut në këtë varr është Ma dinuk. Feja jote. Çka nënkupton me fejën? Përditshmëria jote, me çka ka qenë e mbushur? Kush e ka rregulluar agjendën e përditshmërisë tënde? Kush? Dikush në agjendën e tij e ka që të fillon ditën me kafe. Dikush e ka që të fillon ditën në ora 10. Dikush në ora 7, për shkak se shkon punë. Dikush e fillon në ora, për shembull tash, në ora 5 për ta falë namazin e sabahut. Apo kush i ka përcaktuar prioritetet e jetës tënde? Kush i ka vendosur vijat në jetën tënde? Çfarë është e lejuar e çfarë është e ndaluar? Ligji që në bazë të tij ke jetuar, cili ka qenë? Dinuk, feja jote, kush ka qenë? Disa do të përgjigjen në mënyra të ndryshme, disa nuk do dinë, ah, çfarë? Çfarë duhet përgjigjem? Nuk dinë, të habitur, të hutuar, të frikësuar, të tmerruar nga që e shohin. S'kanë përgjigje. Nuk kanë përgjigje. Disa tjerë do të thonë, sikurse ia kanë qëlluar në pyetjen e parë duke u përgjigjur, men rabbuk, kush është Zoti yt? Thonë Allahu, ngase kanë jetuar për Allahun dhe kanë jetuar me Allahun. Dhe te kjo pyetja e dytë, ma dinuk, feja jote. Feja jote. Në çka ke besuar ti? Kush të ka mësuar besimin? Kush të ka mësuar jetën? Përgjigja el Islam. Islami. Dhe pyetja e tretë, men hadha ar-rajul alladhi bu'itha ilaykum? Çfarë din për këtë njeri që është dërguar tek ju? Kush është ky njeri? Ai është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam.